Pandemia COVID-19 vitin e kaluar e rriti me 11.6% borxhin publik në vend. Ministria e Financave raporton se stoku në fund të dhjetorit ishte 77.8%, nga 66.2% që ishte në fund të 2019-s. Në vitin e kaluar, ku pothuajse çdo vendim u diktua nga pandemia, borxhi publik është rritur me 906.4 milion euro. Në total, stoku i borxhit ka kapërcyer 9.9 miliard euro. Pavarësisht këtij niveli, që është dukshëm më i lartë se ai në vitin 2019, borxhi publik nuk është rritur aq sa priste qeveria. Në rishikimet e buxhetit të vitit të kaluar, Ministria e Financave priste që ai të kapërcente 80%, por përmirësimi i ekonomisë në tremujorin e sezonit veror, duke se ka frenuar rritjen e mëtejshme të tij. Në këtë rritje të ndjeshme të borxhit, ka pasur ndikim ulja e prodhimit të brendshëm bruto me më shumë se 867.9 milion euro, po ashtu ndikim ka dhënë edhe rritja e shpenzimeve dhe e deficitit buxhetor. Efekt në rritjen e tij kanë dhënë edhe kreditë marra nga ndërkombëtarët për pandeminë si dhe eurobondi prej 650 milion eurosh që u emetua në qershor të 2020-s. Por pavarësisht kësaj rritjeje, Ministria e Financave Anila Denaj u shpreh e sigurt në konferencë për media që borxhi do të nisë rënjen që nga fundi i këtij viti. Dua të them vetëm një shifër në 2019-ën në raport me borxhin në 66.3%, se këtë gjithë e harrojmë. Por është një konsolidim i dukshëm nga 70.4 në 2013-ën, 72 si rezultat i gjithë pasqyrimit të gjithë detyrimeve dhe në 66.3. E kemi bërë dhe do ta bëjmë. Sigurisht që në këtë do të kontribojnë të gjithë, do të kontribojë dhe rritja ekonomike, dhe rritja e të ardhurave që kemi përmend pak më parë, por konsolidimi është angazhim juridik formal. Në konferencë, ministria bëri edhe një krahasim të taksave gjatë qeverisjes së PD-s dhe politikat e ndjekura nga socialistët. Denaj tha se në 8 vite qeveria ka arritur të kryej konsolidimin fiskal, rritën të ardhurave dhe numrin e bizneseve, pa përmendur nuk mbeti as heqja e tatim fitimit dhe të VSH-s.